rasetim të drejt për drejt, zonja dhe zotri, me mua ai i vetmi, vjen më rrallë se presidenti Macron, por është këtu prezent mes nesh, Gent Pietri. Unë vjen shpesh. Vjen shpesh? Shpesh. Vjen shpesh? Shpesh. Vjen shpesh. Shpesh. Aha. Faleminderit që vjen. Unë si jam Macron. Që e di? Kesh jetë tjera? Më djeloshare? Djeloshare, tani. Jam qik mosha për thyrë. Pra ndaj po them. Jo dhe thyrë. Je mosha grus Macronit, apo jo? Jo, e që rëndi. Kur e qoj grua në shpi, i rath fikët jamës. E vërtetës. Me gjitha të mishtu dashu, do të flasim sot për skenat që ka ndodhur me presidentin në Macron, sigurisht konferenca për shtypë me Ramën, ku sulmuan të dy bashkë Kosovën, ishim mësuar dhe shpesonim. Qka në Kosovën? Nuk e dim qka në, me gjitha të ajo që nga ka tronditur vërtet, ka qenë performanca e neveritshme, paktën si pas nesh, gustos, si pas shijes ton, presidentit Republikës, i cili te kalojnë do shta mikë pritjen dhe kalojnë në servilizm do shta? Në i themi dëpirje. Nuk e ditë, më dhërë. Sot ka qenë në ambulancë. Kusho? Presidentit. Macroni? Jo, ma jo, kuj Toni. Pse? Jo, Macroni, Toni. Pse? Po, kishte e këshumë mpirje të gjua. Ishte e kështë bërë copë të shkretën. Qëpati? Po, e kështë bërë plagë. Plagë? Me akull, nuk... E qita jo... Gjitha jo punë... E po tani të lëpit. Gjitha të furqa tjetë. Kur thashtë të lëpit e shkot. Me gjitha pyetja jo në është presidenti serios apo servil, në atërgoni pak në 069-27-22-27-22. Së të keqe ka tjerë servil? E, vërtet është. Nuk është qasja më e keqe në botë. Po ka që servil? Ka dhe më keqen. Ramën e dim që e qeras me gjera tjera Macronin. Me qëra? Filoj me pizza, pja parë, po me pizza e qerasit dikur nga fundin. Pa, ti vekshu gjera tjera, garnityra, po... Të tipit? Nuk janë për emisionin tonë. Të tipit? Êshtë emision mëgjesi kylla, nuk është taj loj emisionin. Mëgjes, po tani, takdrim të mamë. Jo, takdrim të mamë. Ti hapim sëtë, jo të zgurdullojmë. Jo, ma. Në 069-27-22-27-22, telefonata e pare është gati, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. O, Flavio, mua nuk ka çuditur as pak qëndrimi i Macronit. Dihet që tërë kohën, Franca ka qenë aleate e Rusisë e Beogradit. Ate e dimë. Bilet nuk ka çuditur as qëndrimi i këti shalatani tonë, të Gjadovilit. Se këj po ben një vite kusur, në mos më të tëtë që ka qenë kundra Kosovët. Po. Nërsa për presidentin, unë nuk e di a kemi apo s'kemi në presidentin. Ja mo kemi. Ashtë një, ashtë. Ne i ka, kemi Ramën për të gjitha dhe të tjerët nuk e zistojnë. Tani duhet bëj një pyet e Flavio. Po bëjë dhe. Kur këndoj shkur të fejdo, që nuk u trasmetua në televizionër burri dhe jotë? Po kur bërfiti... Kur bërëriti stadiumi për Albin Kurti, për të në të trasmetua. E përse kanë frikë se... Kanë pak frikë se fillon stadiumi bërtet kërama ikë dhe... Po të paktën në një ndeshje tjetër më parë... Kur do më bëtëm i në? Kur bërëriti stadiumi kërama ikë ajo trasmetua. E misteshme pak, e misteshme është. Po për Albin o shumë kam ato. Pra ndaj dhe mund që nuk kemi asë president... Nuk kemi asë një lojë institucionit tjetër të në Shqipëri, ne kemi vetëm një të shalatanin, të maskarajnë, të njeri ju me fytyr kafshe, edhe nuk e shgiston asë që tjetër të shqipëri. Në në bardhaj. Vetëm një të shalatanin. E kuptoj, dakord, e përshëndesim zotrin, një mesaj në thot. Një mesaj. Pa, pa, duke të gjuar Macronin, më kujtua thënje e Nako Spiros, natën që e vetë vran. Pa. Më mirë të jeshë ashtu se i vogël, edhe aji me Jugoslavinë e kishte, por kër i e rëthuar nga plera tjilë si Rama, po aji që dërdëllisë në televizionin tuaj, e ka fjallë për deputetin e për të kësë ishte pak më heret, është pak të vrasësh vetën si Nako Spiro, po shqiptarët e vërtet duhet bëndë kundërtën. Duhet a bëndë kundërtën. Kur kam ikur unë i ashtetit, ka dareja shante Shqiprin, ka që komunist, ishte desidentri. Në demokraci kërkoj strehim. Desident. Ishte qik disident? A, i si shafar desident. Pa pse, ta shje, mori titullin komandant i legionit të nderit. Tre. Po, e ka marrë tre herë. Oficer, komandant, kapter. Pa.
Pa i zetë juftojë. Pa ta që... Po ta që i zetë, ta që i... Për shëndetje, për pezullimin e vizave, nuk është ideja Macronit, por ideja Ramës. Ne di mirë kur Ramës nuk i intereson Shqipëria, ka e vret mëndin për Kosovën. Ju përshëndet një Drenicak nga Skënderaj, përshëndesim të ne Drenicakun nga Skënderaj. Nadia e mirë burra. Nadia e mirë, në eke. Tu e ka me ty, duke. Pse, nga jam unë. Na erdi makaroni në Shqipë, makaroni, mas. Makaroni, me qa makaroni, da një, e bo spageti. Në Shqipëri dhe vazhdoj kjo komunisti jonë me shqit tokën e Kosovës se a ka lëna mënet baba e verë zoti, atë tret farën, se këta s'kanë fe, familje. Për fe njërë, e dim që s'kanë, për familje kanë. Po fe nuk kanë, nuk e kanë me qefë. Kush ka fe? Po kjo dora këtyre, nuk është janë shumë besimtarë. Për kisha, po për zotë? Për zotë, për zotë. Pasë në kishë mund të shko shkollaj? I di kur e morën që të lavrëqin në Kosovë? Jo, nuk jam... E qonë, e mori partizan e pare, i vore pushën e cë para. Pa isha shi. E shë vërtë. Oke. Nani, unë s'ka pjenë prezent, po. Po, më mërë mëndja. E, normalisht. E, cë para, e cë para. Ta një kjo kalotë nga gurë në gurë, se ishe lutë, shi. E më t'i qitë është ndëj, sa ndëj këtej, tha. Po ta, unë të një për të... Dhe lakëm, tha. Po unë që do këthejem, tha. E qartë, e qartë. Një mesaj për presidentin është turpi madhë është mashkull? Tani. Mashkull. Mashkull ashtu. Feshkull. E, një gjetjet. Mirë gjesë se Dirama po cënonë pavarësinë e Kosovës të cilën me gjakë e fituan. Gjakun e kanë dërtë. Përshëndetje, prezidenti, një lëtyr dhe super servil nuk i ka hije çfarë i thotë Edi bën dhe i lëtyrat sa për vizat e Edi e frynë Macronin. E, tani... Prezidenti nuk është as servil, as serios, por është... Oke... O, bo, bo... Lere... është i fjallë që nuk e përcjërë... Se se redakton dhëtë... Edhe mi që ka shkrytat fjallën, për dhe thotë edhe i ndyrë. Erda është për dhe i ndyrë. Edhe i ndyrë. Përvesh tira, dhe. Lere, vazhdojmë... Shqipja, ja, ta shqip... Kjo është prezidenti i Republikës sonë, dhe... Ioni është. Pse duhet cilët, pse duhet mbaj qadrën kështu? Zbita së në shi që tush kishtë pa tjetër nevoj për qadrë, mund të... Bilin Capika. Capika shiu. Rambi Kjellj. Dhe unë për të se shpi dhe malë. E të ndaj, duhet largosh nga droga. Kusë në? Rama, thot njëri. Për shpuka me drogën në rogë. Bënd dhe mek se për regulloj punët e Europës, punët e vëndit veti ka për tokë. Shi shëndecin, shi policin, si as makina me shkun punë policët, nuk kanë me qashkojnë. Shumë të fonde, mirë kjo popullë si ju kanë qeverisë sytë, si shqitet e blijet me 50.000 lekë. Po ka për qikështë, o? Pse kur vinë votimet, Rama fiton këte i qajnë, në qëra fjallat e votimet. Pe Silva Binon që shkonte në emisionin investigative për të qahallin e shqitet. E dhe jesë i kje kjo? Silva Binon e njef? Po. Dritore që ishe pëzë? Po. Si kje emisionin? Investigativ. Kur? Po mi të ashtë i fjallë, është të quëtë. Po mi e dakor. Mos lej i nërë të përë. Unë të të përë, da. Shko në delë në televizorë, se nuk gjenë drejtësit e shteti për cilin punonë. Kupton të qarë kërë e verë? Kuta je? Kupton sa bukur ishte? Shumë. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Sa thanë që ishte karma, po nuk besoj ke këtë terma. Edhe e shë ishe? Karma, karma. Fati që të rikëthejet. Alo, mirë mëgjes, urime për emisioni. Përshëndetje. President, se kemi në një president. Po si os kemi president? Si os kemi në? Po, president, më falë, po vetëm o të më apri, e? A i president është një ale. O, po, po. Po të më apri. A, pilojë. Po është president i Republikës, po? Në dare, dani, kemi dignitet në. Ashtu, a i plera, a i krimineli, a i gjati, e bëri të gjithë si e tha ati Macronit i mushin fesin, edhe a i e lëshoj bombë, po s'ka qartë i bëj Kosovës, se Kosova do t'i marri liberalizimin e vizave, po këta janë kriminella si a i dhe a i, a i se ka ndasur në njerë Kosovën, a i shë me Rusin, edhe kërë shë me Rusin, i bëri qefin ati Vučići që ka vajtë në Rusi, në atë në kinë me atë Rusin e me atë a i kogverni, qarë pletë mo, të gjitha i bënë kërë mo, kërë, kë krimineli jonë. A të vushin du të kemë për të dashur, nuk dhe ishe fi. Se i ka busë të bukur. Se i ka busë të bukuroshen e tia që aponte Macronin. Kush me? Ajo, mos të kemë do një fjallë të madhe tani, se jam ashe të përgjur të atë kriminelin. Për mbau. Ta nuk e merë do të me mend. A i kriminel dhe të gjitha i bëna i, se i ka busur sesin me para ati Macronin.
ati plerës që erdi këtu. E më përdekje dhe e zë mos. Falim derit për telefonatën. Vazhdoj me mesajet për më rëndës. Gjithu vim përdek. Po, pa tjetër. Ka shumë kemi në. Po, dëgjo se, kaloj dhe një lajmë kështu si pa u vënëre. Të tipit. Se dakord, ky bëri qatë deshëm ne, po e kapi dhe një kontrat Macroni për vëndin e vetë. Se nuk është aq butollaj të vi këtu. Jo, jo, kolës vjen ai, po. E kapi një kontrat fuqishme, se që në solën një firm franceze, fort. E moni. E pranuam? Ua, e pranuam. E lafë është ai të e Zeza, e pranuam. Ju lutëm. Po. Ja ta gjej pak emrin e firmës që tim, e ka Lagardère. Qa është kjo? Lagardère. Nuk e di qa është, Allah. Nuk di frëngjishti? Është një konglomerat i njohur ndërkombëtar ky. Po së vjen turp që nuk di frëngjisht? Nuk është stilim frëngjishtja. Asu, afër mua, po. Nuk kemi parë në gjotë mirë të pakën në histori nga Franca. Nga Franca dhe më zëzë dhe më parë në pojë. Prandaj e them. Plus Serbine kanë qikë qef. Gjithë më në firot së kërë përkënë. Janë qikë, ose... Jo i qikë, janë shumë. E, nuk e ditë ashtë nuk. Si nuk e di. Po nuk e di. Po ti pranoj një gjenjë. E pranoj më, po nuk e di, e pranoj që nuk e di. E pranoj që nuk e di. Vazhdojmë e telefonat tjetër, alo mirë mëngjes. Dhe mesajët që imi skandal. Pse? E kemi telefonatën, apo të vazhdojmë e mesajët? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Që jeni mirë? Fuqishëm shumë. Zonjë jemi. Unë do e bëja sfarkatën, po nuk meci. Jeni shumë simpatik. A, këtës ta pranojnë. Simpatik të një. Pranojnë, pranojnë. Ky vishet mirë, po unë... Më thoni. Do thoja që presidenti e uli vetën të nëmë si ata o bërtarën për mbretin që mbajnë qadrën. Nuk duhet a ullë të ajtë që e të majhë. Si të asin dhe shiu atë? Kurse po, të pika shiura në Michelç dhe unë për të zesh në tjeva malë. Se fi dhe malë. Jetoj të dy në një qytetë mirë unë, po t'ishtë në gjallë, po. Dhe do thoja për të gjatën që aman, kur del në televizor, me vrap, i eq fare, e qoj në stacion tjetër se nuk e shikojmë dot. Po ishe me gjatë dhe ma. Nga zërë, si prifti kozarec. Si prifti kozarec. Si kërton të kocka të rrëmër. E me kështu... Gjeneralu se zdekur, po ka zdekur apo... Në, ka beko më duke të edhe... Generali, ba, këj gjallë është... Generali Ustris Beko ka ngellu këj këtu. E, tani... Shqipëria, të ndryshon me këta. E, që ti bëjmë? Inshallah, se ka shumë gjatë se në hangri në ka futur veremi. Në të gjitha gjatë. Po jetojmë shumë kërë. A pun këj? Dakor, zonë, faleminderit për telefonatën. Faleminderit edhe jo, kalofshit mirë. Gjithashtu, mirë mëngjes, na thot një mesazh Syri. Ramoviçi duhet ta dinë të gjithë shqiptarët se është vëlle dhe më vjen keq që nuk e thonë ndërsa Macroni tregoi kush ka qenë Franca historikisht. Tashi që më vëlle ka që e kemi thënë. E kemi thënë tani. Tashi nuk do e thot për ditë ky burrish këtu se nuk do e rrafin vllat rrugëve. Mua. Ne. Aromunët. Ne, po më kanë rrahura. E dieti që ishin këtu. Në Kosov. Më rrahun. Të sqaruan. Ua. Nuk kam pas faj me të ndrejtën. Pse? Gabim kam bërë, po faj s'kishë. Jo, gabim kam bërë, po faj s'kishë, ne? Po unë shku s'u kishë. Servilizmi... Unë... është në gen të popullit shqiptar. E kemi këtë. Se kemi, më lasë, se kemi... E kemi ishe më punë, bo. Ka qënë në kohën e ati është dhe sot. O, po, është ishe më punë. Por, kjo ushtar i Ramës me titullin president e ka quar nivellin e servilizmit aq lartë sa dhe patronazhistët e kanë zili. Mashallah, mashallah. Si është e kënga që dhe na kishin zili? Në, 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 në. Dhe gjimë. Në, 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 në. Është Luan Zhegu, Ledina Qelo. O, po, po. Na kishin zili. Po, në kishin zili. Taulant, omi nga Anglija. Valo? Omi, omi. Është, omi. Kështë taulant jonë. E mi, kërë jonë. Ha! Katareja tani që i ka ngell vetë që është në fund, i ka ngell vetëm të marri titullin disident me vërte. Po, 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 se e disident ka i ndërjetën e. Mund të marri, mund të marri. Me makinë. Me shofer apo vetë jetë? Pore, me shofer. Shë... Pore. Shë... Pore. Me makinë, me shofer. I përkëthesh i ndi brot nga e mveri dhe...
Ja kishe dhe si dem. Mirë mëngjes Syri. Mirë mëngjes. Edhe Enveri, edhe Rama janë trajnuar në Francë, pastaj sollën si diktator këtu në Shqipëri. Franca zhvillo. Mirë mëngjes Flavë doktor, presidenti Servil apo serioz, as Servil as serioz, po vetëm kukull pa shije ndërsa Servil është Rama me thuaj. Me marr okay. Tani kompani. Presidenti feshkull Macron është foto e vjetër, po bën çështë mundur për të ndarë Kosovën, po tani zhvon ka ngel gjeje të presioni vetëm. Dakor. Doli lafin, feshkull. As serioz, as servil, po lëpir si mirë. E po tani, akulloria atë pun ka. E vërtet. Ky është pseudonimi, akulloria. Akulloria. Dakor. Si ta. Ma, si ta. Shko njeri ishe të mërë akulloria, ta si të dhe mërë të njeri, ta ishe në trej. Njeri rëpinte, titër e mete me e kaushit, njeri mete me buzë, jo me jo me buzë. E qartë, e qartë. Kush është që martuar nga këta? A që me në buzë, jo me a që ka unë nazë. A i, a i është, a i është. Vazhdim i telefonat tjetër, alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Flavio, mirë mëngjes, doktor. Përshëndetje, zotëri. Pa diskutuar pare presidentin në rolin e një zvaraniku, jo në rolin e një burë i shteti. Nuk duhet të lëmë basë edhe këtë karikaturën e gjatë që servilizmin e ti e tregoj që kur priti ato dhe ullej një gjuj, sidomos në qopë se vutre para Mogherinit, ka kujtimet bugra me Mogherinin, da. Sepse ishte dhe jo për ndarjen e Kosovës. Kanë marrë dhe në të mira. Kanë marrë dhe në të mira, po pa. Që servilizmi ti vazhdoj dhe me një deklaratë djeshme të kryeministit, se kisha menduar kur që do rria dy ditë, bashkë me Macronin, jo në një qytet evropian, po këtu në Tiranën time, Turp. Kryeministë një vendi adolescent. Pa e menduar dhe pa u theluar se është kryeministër dhe nuk është njëri që preps ti vinë miqë të tilë dhe ti ngrejnë. Po pse është servil ky? Ky është servil se ky ka mëkatet jashtë zakonshme ndaj vendit ti, ndaj popullit ti. Dhe prandaj bëhet servil ndaj atyre për të mbuluar ato të vetat edhe para njerëzve. Prandaj, ky nuk e njeh detyrën e vet. Është mbi gjithë është edhe i pa. Shumë i pa. Zbardhë dhe mjekrën, duke u thënë të tjerëve që unë jam Ismail Qemali modern. Jo, ma, jo. Shkëndërpe Ismail, diku se i kuajti dhe nuk është Zeusi, pa është në rrugë në Zeusit, do më thënë mendo, kush është ky dhe qëfar kabineti ka ky. Përsa i përket Macronit, më vjen keq me deklaratat tila, nuk i lejohet në presidentit të një vendit math të bëj deklaratat tila, dhe në qëmë që e ka ndërmën, ka rrugë të tjera, ka institucione evropiane, ko mund të shprej dhe nuk mund të shprej në Shqipëri. Mendoni pas një diçka, një mëndim djetë e syri shumë e bukur, mendoni ardhe në Bushk të Shqipëri, me dy siariqet jashtë zakonshme, ende pa u shpalur vendimi për pavarësinë e Kosovës, a je tha para pra një afara. Kosova do tjetë shteti pavarëdhë sovranë dhe Shqipëria në NATO. Dhe nuk e pas Berishën të bënde deklaratët tila si që bënë Rama sot, që nuk e mendoja kur se unë doria me Macronin dhe Macronin erdi ala në prarat të dobisin, të me të ti. Dhe e fundit fare, Gavio, të përgëzoj që ja plasë në fytyrë atë i analisit kosovarë, të këtë turë. Qëfar për kërkon Albin Kurti? Albin Kurti për kërkon njojën reciproke të shtetit Kosovës, gjë që e ka bërë Amerika, Anglia, vetë Franca në Rambuje, tjera, dhe tani pavarësisht ata këtë i mëndën, a i thotë, me jepni ato që më keni premtuar kaqë, a i s'po kërkon as toka sërbe, as nari pofis, as jes po kërkon. Tokën e ti. Me njëfni ato që më keni premtuar dhe mos musulmoni, më rini rahat në vëndin tim, kaq po kërkon Albin Kurti. Ta një radanin këta analizë beri se tje qëfar janë aty në Kosovë, dhe që Albini kështu, për qëfar duhet të pranoj Albini, jo po Evropë dhe Amerika në asolin situatë. Dhe pasaj, neve të si Shqipërbim duhet javim gjusë me Kosovës, këta duhet përmë në Shqiparët. Po këta s'jan shqiptarë, bashkë me dhe batona gjihun brem. Turp kënë. Kë batoni njerë nuk duhet të afarë aty kë syri, më vjen kej se po prishe dhe panetin syri me atë, se që jo vetëm nuk e kam përmendimin e ti kundra, pa e se dhe shumë arrogam, do të vendosin dhe pushtetin e ti jatë në studio, dhe gjoni mua, po shë mbrem, i se kupton zë zdo të lukta kundë korupcionit, bedhe në Amerikë, jo mërë së të rinë e kuptojmë atë, që esë në vazhimësi, por ne kemi fjanë aty ku korupcioni e shumë nuk kem kryqë, dhe i ka zënë frymën, vendit dhe pohrit, të do të temi në obaton, po këta janë palasha, nuk janë njerës.
falenderoj ditën mbarë. Dakord, vazhdojmë me tjetër mesazh. Presidenti i ushtarit Ramës, kështu që ai si njëri pa personalitet, kështu do mbyllte. U takua edhe me Bashën, trekëndshi Bermudës, Rama Basha Baromi. Dëgjova në një televizion tjetër Milaim Zegën që shante Albinin dhe opozitën çfarë plere. Lavdronte Edi që rrinte kështu pas Macronit se e ka prishur me SBA-t. Po të ftoj prap, kush e duron atë se edhe mund të fitojë me gjendjen që ka opozita. Me mesazhet që kemi të marrësisht mbrapa. Nuk e dija që kemi president. Ha ha ha. Ua. Bamkën e mori Ramiu e qëtë e vetere. Jo, e momja tani. Bomin, Beromin, e mori Beromin, Ramiu e qëtë e veterineri e trodi dhe qëtë e presidens. Jo tani. Dhe i tha, nga sot nuk do ashtë më pilafën fasule të rishë këtu. Pilafën fasule. Përshëndetje Flavio nga Monopoli. Ose si që nga pëlqenë e ta quajmë? Monopolis. Nga Monopoli. Monopoli. Kosovës mirja bën se ca i servilosen dhe ca që luajn për kombëtarin si puna Lorik Canës i puthin duar të Ramës Veliet. Okej. Mirëmëngjes Flavio, sa për kryeministrin ton, mirna bën se populli nuk ka buk për të ngrënë, ndërsa ky gjatë tallet me popullin e vet, po një ditë do e paguaj. Ju përshëndes të dyve dhe ne përshëndesim. Flavio, lëre të shprehin qytetarët në telefon. Edhe mesazhet lexoj siç është shkruar. Edhe, ja, për shumë, të përcjeli mesajën në këti zotëris që janë kohët për një shpreje. Mi mëgjes Flavit dhe doktor në studio për presidentin ton që vesh pantalona pa brek se i bëri... jo, është prafën. I bëri një gjë me lap Macroni dhe përfundojnë në qëndër shëndetësorë. Po Macroni... Yb gjigji. U morë. Ledzojt gjithi dhe, e, mirë, mirë. Mi mëgjes Syri... Ne shqiptarët për të huajin bëjmë të copë njëri tjetrin vritemi. Fakti Rama Shan Kosovën lavdron Vuçi që na thot Napoli. E vërtet kjo. Përshëndetje. Ne jetë vritemi ne. Presidenti do bënte edhe urën, po të ishte pak më gjimnast edhe elastik. Jo, po sportgatë. Po. Presidenti ynë po të kishte furçë, mund të fillonte edhe me këpucët e Macronit. Na, mund të fillonte. Mirëmëngjes i Syri, në vitet 90 u shfaqin film në Francë. E kam parë në Zvicër titullin në Nero di Franca, saga intrigave të politikës franceze. Për kështu është shfaqur një film kohët e fundit për zgjedhjet elektorale në Francë. Ky Pinokjo fitoi zgjedhjet në Francë me një telefonat që shkarkoi të gjithë stafin që e mbështeti të hypi në presidencë. Kështu që ky Joni ka një ngjashmëri të çuditshme. Të përshëndesim edhe ne. Ndërkohë, përshëndetje Syri, që jeni për të marrë të keqen, çfarë prisni nga njëri që Macroni merr për gruat? Ja 10 vjet se ratifikat asaj djamës. Përshëndetje Çuna, për mua tani unë mbushkupa, tani unë mendoj që koordinimi përbashkët të gjithë shqiptarëve të ngritet për të thyer hundën komunizmit se sa më shumë të rrinë në pushtet aq më keq do jetë. Mirë bëmë mirë gramën mirë po. Ja që ne do të punojmë po jemi dakord. Do të shumë punë. Kjo është Europa që ka coptuar kombin shqiptar, krerët europian janë vënë në gar kush plotson më mirë kërkesat e Ramës kundra Kosovës. Po me Kosovën që a kanë. O Flavio, Kalubura me Rama me lekët e shqiptarve. E kanë korruptu Macronin. Rama në presidencë, Macroni nuk ishte vënë programin që farë do bëndë në Shqipëri. Më dikë shumë kjo gjëja. Ne, ne di. Duhet të thoni se nga kush u dhiqemi, osa për të raf, vlet, ha? No. Në qartë, jo me këshu separatizmash. Presidenti servil apo serioz, thjesht ushtarak shqiptar, kuptohet vetë se kur janë të, ha? Thonë më falë se, ha? Një barcalet e vjetër kjo me servilizmin. Për servilizmin. Për se kam su kurizin. E, ajo. E, më mërë me një. Ka një shqet keqa. E di po ja që... Presidenti i Francës është vla me veljen. Jo. Jo, ma jo, shne se nuk jajnë. Po, jo, ma jo. Po, kjo vedje një atë shumë me Macron. Kështë një qere e kështë si... Si Macron. Macron me veljen. Ashtu, ha? Kështu si qere, si qere, si fizionomi. Ej, po të rejë, më le, ti me këto terma këtë. Katareja, thot njëri në kone, në verit, internoj familjen e të fejuarit e së bjes, është një këshu. Po, është vërdet. Po, mi. Ki, më përqenë që ki një agent të në katares. Jo, sepse në palatë e në. Legend që ka qërkulluar forte. Jo, nuk është legendë. Po, konsiderua si legendë urbane. E, mi, mi, po. Bushi në kratë Berishës deklaron të pavarësinë e Kosovës, Macroni në kratë Ramës deklaron të blokimin e vizave për Kosovën. Ja se ku qëndron ndryshimi mes Ramës dhe Berishës, Macaroni të arroj se të rejton Kosovën si plaç këtregu, të arroj se bën Kosovën Burkina Faso në Europës. Jo ma ja, tani. Ne mi si Fallujah. Ky doktor juaj, tani po e anët shame për zotin se sarim le të zonë emrin ti, fillon thot bala. Mos në ofendothu se s'kena fajnë taulantët që a i ka të njëtin emrë me ne. Me ty, vetëm me ty e ka. Qa bërë unë? Flavio, këj presidenti për punë private se më është të blokuar banja, thot. Nuk e di për këtë. Po mërë nga to, goma të.
Mirëmëngjes Flavio dhe doktor, Shqipëria që ku është krijuar si shtet, Ismail Qemali deri më sot, të gjithë janë servilosur Europës 113-ën, konfirmos ndarje Shqipërisë etnike duke coptuar në 3 pjesë, Kosovën e dhanë Jugosllavisë, Çamërinë Greqisë, Europa ka qenë mbetet e djallëzuar me shqiptarët. Edhe këtë e vërtetoi samiti dhe vizita e Macron në Tiranë dhe treguan më së miri samiti që u bë qeshak nga ana e kryeministrit ton, nuk e dinim në shqiptarët që pas kemi një kryeministër pizzerian, pizzaiol. E po mirë, sa pizza ça fajka. Dhe Macron e tregoi se qëndrimi i Francës nuk ka ndryshuar kurrë që nga 13-a ku e coptuan Shqipërinë për mirë popull shqiptar për udhëheqjen e saj. E po tani. Përshëndetje Vlavio. Por sa e marrëti? Një. Macron servil anti-shqiptar Sorosian bashkë me Rama në një lloj, vetëm interesa biznesi kanë asgjë tjetër për kombin shqiptar nuk kanë. Presidenti është i emëruar, nuk është i zgjedhur. Do bëj çat thot Rama, do i mbaj. Po dihet. Kujt i thot Rama? Ju na keni bërë tifoz emisionit, këta europianët nuk janë servil, por shërbëtor të skeqes. Duan të drejtojnë vetë dhe kanë manin të shtypin të vegjlit. Thoshte njëri, popujt e mdhenj sillen si gangstera, popujt e vegjël sillen si Edhe është të termë që shumë. Presidenti, thot, më mirë që nuk i rodhën hundët Macronit se vaj me detë presidenti. Ne më tani, mi atani si të rejtë. Të atani si të... Përshëndetje qunat e syri të vë. Respekte. Me Gonigal u bë qytetar në deri Tropojës, Macron të koronu Ismail Kadaren, thua nuk ka njerës të shuar Shqipëria që këto dekorimi i profesion njerës me pushtet të shteteve të huaja. Pse Macron ju nda presidentve të shteteve tjera dhe vjen vetëm? Pse nuk mori pjesë në samit? Pse Rama ka marrë peng opozitën? Pse, dhe pse t'janë të shumë ta ju, media dhe ju së ju të vë në veçantit si opozitar, të vetëm që keni pushtetin e katër, ju ka lindur dhe ty shumë e vështirë. E, për të shimë. E, të bje. Qezuri... E, se oqim. Franca, kur si ka dashur shqiptaret, por mire ka në zonë njëri tjetërin që farë presim nga Franca. Prezident kemi, për nga general ka përfunduar në ushtar nga vete. Edhe me luk në brez. Edhe me luk në brez. Nxirë videon që i ra me shpull Macronit burri huaj në Paris. Jo, ma i ka rënë ja 3 herë Macronit. Edhe ka merituar. E ka laparos aty të në. Po qatë të po. Top! Një të shpejt këshumë. Aj, po, të ndej gjak nga undut. Se, jo. Po, edhe po s'doli gjak vetën, se do më të prejnë kratë. Digniteti, karakteri. Sa u pagua Macron për atë që ta, se që më kujtua me Gonigali. E, po nuk e dinë. Më s'ma ka thronë në shumë atë. Nuk kemi lek ne për ble presidentin e Francës. Ska gjëra tjera që mund t'i ofrojmë. Qa t'i ofrojmë? Nuk t'a them do t'ashe. Vazhdojmë, jo, nuk isha e shumë në të shumë. E mirë, edhe. Vazhdojmë i telefonat. Ku ka më gejë? Ka, ka. Vazhdojmë i telefonat tjetër, alo, mirë mëgjes. Do jetë mira që të analizojnë personazhet pozitive dhe jo personazhet dhe jo personazhet negative me frymën e servilizmit, për arsye se servilizmi është vrapur në të gjitha fushat në Shqipëri. Është e kemi në çdo dikaster dhe servilizmi duket shumë hapur sepse janë personazhet servil, ata që janë pasuruar në Shqipëri dhe ne shikojmë dhe në për studio televizive, personazhet që janë të ngarkuar me servilizmin. Servilizmi është për hapur kudo, prandaj e të mira dhe është që të marim të analizojmë gjera pozitive, të cilat gjende shumë rralë në vendin tonë, sepse në vendin tonë është du kur fryma e punës, dhe janë rritur njerëzit servila, njerëzit me negativitet. Dhe me keqja është që neve po përqojmë të brezi i ri frymën negative, jo frymën pozitive. Dhe kjo është për të habitur. Shikojmë personazhe publike të cilët vjeshin përparsen dhe bëjnë roli